Mirëdita. Goditja e fundit ndaj grupit Dritan Gjika, Eldi Dizdari, Shpëtim Alia, ka çuar në konfiskimin e një mori asetesh dhe kompanish, kryesisht në fushën e ndërtimit dhe turizmit, që përdoreshin për pastrimin e parave të drogës. Në krye të pastrimit të parave qëndronte Isa Aliu, vëllau i Salvadorit, Shpëtimit, figura qendrore që furnizonte grupin Dizdari Gjika, përgjegjës për trafikimin e 50 ton kokainë vetëm përgjatë vitit 2020-2021. Por, ju tani do njiheni me habinë e re të narkoshtetit të Edi Ramës. Në pronat e sekuestruara, mes tjerash bie në sy edhe sekuestroja që i bëhet pronave të një ndërtimi që po zhvillohej në zonën e Vunoit. E keni parasysh Vunoin ju? Nuk është gjë Surreli çfarë është Vunoi. Ose të themi fshati i Edvinit dhe Dajko Lekës. Mos e harroni pak këtë. Të gjitha të drejtat reale për pasuritë e paluajtshme që përfitohen nga subjekti Seaview Development dhe Aliu Road House nëpërmjet aktit notarial kryerje punimesh, ndërtimin e hotelit Zig Zag. Ky hotel quhet Zig Zag, me 5 yje dhe mbi 200 dhoma në Jalë, Himarë, për të cilin shoqëria Narvalno Group SHPK ka marrë përsipër bashkëfinancimin në masën 40% dhe nxjerrjen e lejes së ndërtimit nga AZHT-ja. Thuhet në njoftimin që ka bërë SPAK-u për këtë hotel. Nga hulumtimet tona rezulton se Seaview Development Group është bijë e kompanisë Aliu Road House dhe ka aplikuar për leje ndërtimi në AZHT në 29 prill të këtij viti dhe ishte i 44-ti në listën e diskutimeve. Leje ndërtimi për objektin Hotel Iber Rostar Resort me 5 yje, me 1, 2, 3 dhe 4 kate mbi tokë dhe me 1 gjer 5 kate nën tokë, me vendodhje në Jalë, Bashkia Himarë, me objekt zhvillues shoqërinë Seaview Development SHPK. Po ajo që bie në sy është fakti se toka, prej se këtu fillon habia, toka që Isa Alia i ka blerë në breg të detit në Jalë, është me çmime jashtëzakonisht të ulta qesharake. Këtë tokë në zonën kadastrale me një sipërfaqe prej 15.000 metra katror, Isa Aliu e ka blerë me vetëm 6 milion lek të reja ose me kursin e kohës e ka blerë gjithsejt me 53.000 apo 54.000 euro. I bie 3-4 euro metri katror. Dëgjoni tani. Përkatësisht, pasuria me numër 3614, 4400 metër katror, zona kadastrale 3844, është blerë me 1 milion e 760 mijë lekë. Pasuria numër 3, 615, 4200 metër, zona kadastrale 38 44, është blerë me 1 milion e 680 mijë lekë. Pasuria numër 3, 16, 616, më falni, 616, 6400 metër, zonë kadastrale 3844, është blerë me 2 milion e 560 mijë lekë. Pra, siç e shikoni, janë gjithsejt 15.000 metër katror tokë të blera për vetëm 400 lekë metri katror apo 3.2 euro metri katror. Shifeni, ku toka është blerë me 3.2 euro. Habia nga dokumentat rezulton se prona ishte bllokuar nga ASHK-ja për mungesë dokumentacioni si raporti i vlerësimit dhe kontratat e shitjes. Dhe për rreth 3 vite që nga blerja rezulton e tillë. Për t'ja u thjeshtuar pak që në fillim, se nuk mund t'imagjinoni. Toka nuk ka shitës. Po, toka nuk ka shitës. Nuk ka. Unë e kuptoj se ju thoni si, çfarë, si ka mundësi. Në Republikën e Kolonel Buendias të Garcia Marquesit funksionon vetëm fantazia. Pra kjo është e vërteta. Toka nuk ka shitës. Ky është shteti i Edi Ramës, i narkoshteti i Edi Ramës. Pra, por Isa Aliu është kujtuar të çojë një kërkesë në ASHK për heqjen e kufizimeve në fund të vitit 24. Prisni. Pra, ASHK-ja e ka bllokuar sepse s'ka shitës. Dhe këte Isa Aliu, alias Isa Rama, e kërkon pas 2 vitesh apo 3 vitesh, më falni sa ishte, kërkon heqjen e kufizimeve në fund të vitit 2024. Ndërkohë, i ndjeri Artan Lame u shkarkua në mars të vitit 2023 vetëm 5 ditë pasi publikoi në Klan News hartën e tokave të Vunojit. Hartën e vërtet të tokave të Vunojit. Kjo tërboi kreun e Meduzës, pronarin fiktiv falso Edi Rama dhe shkarkoi. Pse? Pse publikoi hartën? Armand, tani kërkoj pak ndihmën tënde t'ja u shpjegosh këtu është. Ku është harta e Vunojit? Ne kemi bërë publike që në që vitin e kaluar në mars. Toka, toka që pretendohet ndodhet këtu. Dhe me bishna të bishtë të bishtë. Ah, bravo. Po, hoteli Zigzag. Hoteli Zigzag është aty. Ngjitur me këtë, po ta vini re mirë, është prona 3 fraksion 613. Ndërkohë, blloku i pronave ku do ngrihet hoteli është 300 3 fraksion 614, 3 fraksion 615 dhe 3 fraksion 616. Pra janë tre blloqe pronash që bëjnë 15.000 metra katror, që i përkasin jo këtyre numrave që janë deklaruar në certifikat pronësie, po këtij numrit këtu. 3 fraksion 552, e cila sipas tyre është lënë tokë publike. Pa pronar. Pa pronar. Pra, informacionet tona është që Rama i ka tokën këtu. Vet, të lutem Erison nxirre pak statusin e Ramës. Vet, domethënë ka, ka folur për majën e kolegave. Ja ku është gryka. Kthej edhe herë ke harta. Kolegat që s'janë asnjë lidhje me kolegën e tij. Dhe maja e kolegave është këtu. Po pra, është në të njëjtën në të njëjtën zonë, në të njëjtën parcelë, në cilën ata kanë përfituar tokën. Dhe thotë, domethënë vendimi thotë, bishti i vishës së vogël, bishti i vishës së vogël i bie këtu. Po deri këtu, nga këtu këtu. Deri këtu, këtu është e kap bashkia Himarë. Deri këtu. Pastaj këtej vazhdon njësia administrative Vuno. Pra, e shifni, Artan Lame publikon hartën në Klan News, i cili unë edhe më para ja u kam bërë me dije, ka meritën se nuk e regjistroi kush tokën e pretenduar nga Edi Rama, nga Olsi Rama, nga e ndjera mama e tij Aneta Koleka dhe nga pasardhësit e Spiro Kolekës, mbasi gjinsi i tyre i provuar me dokumenta kishte ishte një varfri të madhe dhe kishin gjithsejt 7 dhi dhe një gomar. Ishte Spiro Koleka tjetër, i cili ishte ministër, ka qenë ministër në qeverinë e Sylejman Delvinës, janë në, në kuptimin e fisit, janë i njëjti fis, por nuk janë dega e Petros dhe Spiros, e, e, e Edi Ramës, e, anet, janë fis tjetër. Edhe këtu do të dalem pak më, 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 më vonë tek kjo çështja e, e këtu. Pra, toka është publike. Sipas hartës që ka ka publikuar toka e hotelit Zigzag është publike. Nuk është private. Pasi publikoi këtë hartë, Edi Rama e shkarkoi me tërbim. Vazhdo me tutje. Ktheje prapë te hoteli, se ajo është, domethënë, hoteli duhet ta shohin se si ndërtohet parajsa, shife, shife. Fantazia e, e tij. Pra, për 3 vite, Isa Aliu, bashkë me noterin, nuk e kanë nuk e kanë ditur se për regjistrimin në ASHK duhet kontrata e shitblerjes. Nuk ka. Dhe raporti i vlerësimit. Por pozicioni ku është blerë toka lë shumë për të dyshuar. Disa gjëra që janë sigurta janë fakti se toka ndodhet në kufi me tokën e pretenduar nga Edi Rama. Tokën e pretenduar nga Edi Rama. Ndërsa dyshimi i fortë mbetet se kjo tokë është brenda kufive për të cilën Edi Rama e ndjera Aneta Rama dhe Olsi Rama pretendojnë, bashkë me gjinsin koleka të tjerë. Po me ata merren vesh kur vjedhin toka e ndajnë me njëri tjetrin pastaj. Ne nuk kemi mundur të gjejmë shitësit. Nuk ekzistojnë. As mënyrën se si e kanë përfituar shitësit këtë tokë. Është rasti i parë në histori kur ka blerës pa shitës. Se ky Aliu ose është nga Kavaja ose nga Elbasani. Ky këmbë njeriu të vetin në Vuno nuk ka. E kuptoni? Ça ndodh në shtetin e mafies? Në certifikatën e regjistrimit zëri kadastral është shënuar pemtore. Prisni, është shënuar pemtore. Në një vend që ka pasur absolutisht vetëm shkurre, më vjen keq, ja, shifeni. A mund të imagjinoni ju tani, shikoni, është krejt shkurre, se e, e kam dhe e, foto tjetër, po kjo e tregon bukur. Është krejt shkurre. Tani, nga na dolën bahçe këtu kur kudo ka shkurre. Dhe dihet që ai që ka bë projekt, ai ka prerë shkurre. Pemtore. Na duhet pemtore, tani ta quajmë, po. Pra, në rast se nuk do ishte shënuar e tillë, çdo lloj forme përfitimi, qoftë me AMPT, me AMTP, qoftë me trashëgimi do ishte e pamundur të posedohej, pasi në Vuno janë ndarë me ligjin 7501 vetëm ullishtet. Ndërsa për pronat e tjera që janë në proces gjyqësor ose nuk kanë mundur të provojnë pronësinë, pasi kullotat nuk kanë qenë në pronësi të askujt. Tani duhet të jemi pak të vërtetë, të vërtetë. Kullotat nuk kanë qenë, kanë qenë komunale. Në ligjin e perandorisë, toka, ajri dhe deti i përkisnin perandorit. Ai i jipte ato me leasing për mirëqenien e qytetarëve. Kjo është e vërteta absolute e perandorisë otomane. Në kuadrin e saj, sigurisht në shkallën e një autonomie të themi, siç thotë Stavros Skendi i pavdekshëm në studimet e tij për Republikat e Alpeve, në zonat e Alpeve, si që thotë ishin si gjys, si pothuaj si Republika autonome. Kishte një treg, to, megjithëse sulta, perandori e ushtronte edhe aty pushtetin, e, por kishte ca lehtësira, një treg toke dhe pastaj pjesa tjetër ishte gjithçka e perandorit. E perandorit. Po. Komunale. Kullotat komunale. Hajdi në Alpe ju t'u çoj nga të gjitha bjeshkët janë vetëm 2-3 individuale, të gjitha tjerat janë komunale. Sepse perandori kishte përcaktuar komunale. Që të hyjmë në, në të vërtetat siç janë. Dhe janë, do të thotë, në përdorim. Do të thotë janë në përdorim. Me 9 shtator të vitit 2024, famozi Isa Aliu, që tani po merr rreze dielli në Dubai pasi është njoftuar të iki, me vendim të asamblesë, ku është i vetmi, nuk ka, nuk ka tjetër në asamble, vetë shkop, vetë zot, vetë shkop. Vendos t'i kalojë asetet e kompanisë mëmë, Aliu Road House RH, kompanisë bijë Seaview Development, të krijuar vetëm 2 muaj më parë, me 15 tetor. Të tre parcelat, 3 fraksion 614, 3 fraksion 615, 3 fraksion 616, të zonës kadastrale 3844 Vuno, ja kalon kompanisë bijë. Por aty vihet re se. Prona ka qenë e bllokuar ose kishte kufizim pronën nga ASHK-ja me datën të vendosur me datën 21 i shtati 2022 me pretendimin se nuk ka dërguar pranë këtij institucioni raportin e vlerësimit. Nga ana e ARH-së, pra Alia House, Road House, i kërkohet ASHK-së në dhjetor të vitit të heqë kufizimet e pronës pasi nuk ka qenë njoftuar nga noteri se për regjistrimin apo rivlerësimin janë nevojitur raporti i rivlerësimit dhe certifikata e pronësisë. Mashtrime të mirëfillta. Bashkëngjitur shkresës dorëzohet dhe raporti i vlerësimit për tre pronat dhe certifikatat e pronësisë. Dëgjoni tani. Por duket se edhe këtu ka mangësi që të bëjnë të dyshosh shumë. E para, sepse raporti i vlerësimit shprehet se kërkesa është bërë nga ARH-ja Aliu House Road ose pronari Isa Aliu në vitin 2021 dhe vlerësimet kanë mbërrit dhe vlerësuesi ka mbërritur në Vuno me datën 12 shtator ku ka vlerësuar se kjo tokë në pronësi të Isa Aliut, Isa Aliu nga Elbasani, apo ARH-s kishte një vlerë nga 3 deri në 1000 lek dhe për këtë janë pyetur pronar përreth. Dëgjoni tash. Çfarë falsitetesh? Por dhe në këtë raport ka diçka që nuk shkon. Kjo sepse në momentin që është bërë vlerësimi i një toke të ndarë në tre parcela ngjitur, Aliu nuk kishte firmosur kontratën e blerjes. Dëgjoni pra, këta shkojnë bëjnë vlerësim toke pa blerje. Pa blerje. Pa kontratë, ai që i nisi këta, shteti që i nisi këta, nuk kishte kontratën e blerjes nga Aliu. Dhe natyrisht zero pretendime se ky ishte pronari i tokës, pa kontratë blerjes. Raporti mban datën e përpilimit 15 shtator 2021, ndërsa kontrata e shitblerjes me numër 2603 fraksion 1084 mban datën e firmosjes një javë mbrapa 23 shtator 2021. Pra u bë vlerësimi pa kontratë shitblerje. Në praktikë, vlerësimin e kërkon shitësi, po shitësi është anonim, sepse shitësi është kreu i Meduzës dhe jo blerësi, kurse në këtë rast vlerësimin e kërkon blerësi. Dhe e dyta, s'mund të jetë pronar një individ që ende s'ka firmosur kontratën e shitblerjes, pra Isa Aliu nuk mund të jetë pronar. Më tej, bashkëngjitur janë dhe tre certifikata pronësie të lëshuar nga Kadastra e Vlorës me datën 28.12.23, të cilat janë firmosur elektronikisht nga famozja e Partisë Socialiste Ina Luçi. Ina Luçi, në mos gabohem, është gjithashtu akraba, po do ta verifikoj, e hakmarrjes për drejtësi. Më duket, po tani do ta bëj një check-up dhe në qoftë se nuk është, do t'u informoj të se më kujtohen ca udhëtime që bënte me Gjonajn, Olsi Ramën, me atë si quhej vajza tjetër, me radhë me radhë, po më duket se kjo është, po duhet ta verifikoj këtë, nuk mund të them. Por dhe këto toka, edhe këtu, toka cilësohet pemtore, shikoni çfarë pemtorje. Një tje, pse pemtore tani, pse pemtore? Sepse ullishtet u nda. Me 7501-shin. Dhe për ta bërë këtë të ndashme me 7501-shin, shpallin pyllin ullishte. Ja shifeni sa ullishte është. Që të shkoni atje dhe të gërmoni, ju garantoj se një metër në thellësi s'do të gjeni një kokërr ulli. Një farë ulliri, një bërthamë ulliri s'mund të gjeni aty. Nga ana tjetër, ASHK Vlorë duket se në lëshimin e certifikatës së pronësisë nuk ka plotësuar një tjetër detyrim ligjor, duke qenë se certifikata është lëshuar nga sistemi elektronik dhe firmosur prej vetë drejtoreshës Ina Famoze, duhej të shoqërohej dhe me kartelën e pronësisë, e cila përmban të dhënat e pasurisë, të dhënat e titullit të pasurisë, të dhënat e regjistrimit paraprak, të drejtat reale, kufizimet e tjera të pronësisë, si dhe informacione të tjera të pronës. Ky dokument në certifikatën e lëshuar nga sistemi nuk ekziston. Pra, ekziston vetëm certifikata dhe një hartë topografike që nuk thotë asgjë. Kartela ose kartelat e pronësisë do lëshoheshin vetëm 5 muaj më vonë, me datën 16 i 5 2024, me firmën e drejtorit të sektorit Odises Seferaj, por sërish nga ajo që vihet re është fakti se në këto kartela nuk është pasqyruar emri i shitësit. A, a mund të imagjinoni një shtet që ka kartela pronësie të blera, por shitësin e ka eterik, e ka anonim. Është kryeministri. Ky është gjithçka. Nuk është pasqyruar mënyra e përfitimit të pronës me AMT-n apo vendim gjykate. Pra, të gjitha ata që duhet të përmbajnë një kartel, të gjitha ato që duhet të përmbajnë një kartel pronësie, me të cilat më pas bëhet regjistrimi kartela nuk i ka. Të tre kartelat e pronësisë janë identike. Pra, pra jepen të dhanat e pasurisë, numri i kontratës, të cilave u ndryshon vetëm numri fundor, data të treja me datën 23.9.21 dhe data e regjistrimit në të njëjtën ditë 21.7.22. Pra ditën që është bërë dhe kufizimi i pronës që famozi Isa Aliu nuk e dinte. Por mungojnë tre seksione të rëndësishme, si të dhënat e regjistrimit paraprak, pra në, në emër të kujt ka qenë e regjistruar më parë prona dhe si është përfituar, të drejtat reale dhe a, çdo përshkrim tjetër i pronës. Ky është shteti piramid i falsifikimit. Shikoni ku ndërton hotele Edi Rama, si ndërton hotelet. Turpe. Pra, çfarë ka qenë në kohën e kooperativave nuk thuhet, çfarë është shndërruar nuk thuhet, kujt i është dhënë nuk thuhet dhe se po flasim për pemtore apo jo, nuk thuhen më. Hartat e publikuara nga Artan Lame dhe ne i kemi marrë ato në kronikën televizive të datës 4 mars 2023 në Klan News u japin provojnë qartë për falsitetin e këtyre dokumentave. Vetëm 5 ditë pas publikimit të tyre, i ndjeri Artan Lame shkarkohet nga detyra me firmë të vetë Edi Ramës. I pamëshirë. Nga hulumtimi që kemi bërë këtyre dokumentave shohim se prona ku do zhvillohej resorti i Isa dhe Shpëtim Aliut, Salvador Aliu e ka këtu, nuk ishte regjistruar ende si parcel kadastrale. Madje në numrat e parce, madje as numrat e parcelave e parcelës nuk kanë ekzistuar. Kemi identifikuar parcelën me numër 6, 613, që është ngjitur me parcelën kadastrale ku do ndërtohet resorti 3, 587 në kufi me këtë pronë dhe disa të tjera që janë të paqarta, por pikërisht tre prona në një sipërfaqe 17.000 metra katrorë kanë qenë të paidentifikuara ende. Prona në fjalë është inkorporuar brenda parcelës 3, 552, që është disa qindra metra, disa qindra hektarë, por që duket qartazi që janë kullota. Në këto prona në këtë pronë e inkorporuar ka qenë edhe ajo për të cilën pretendon Edi Rama. E ndjera Aneta Koleka, mamaja e tij, vëllau i tij Olsi Rama, si pasuri në vendin e quajtur Maja e Kolekëve. Edhe një herë, Maja e Kolekëve ka të bëjë me krahun tjetër të kolegëve. Kolegëve. Ai ka qenë ministër. Ai ka qenë zyrtar i lartë në perandori. Ata kanë qenë degë e fisit Koleka, por ofiqarë të lartë në perandori dhe pas shembjes perandorisë, ai është ministër që ka udhëhequr shqiptarët në luftën e Vlorës, është një figurë e ndritur e historisë kombëtare dhe absolutisht nuk është kurrë e Spiros, Petros dhe këtyre që kishin gjithsej 7 dhi dhe një gomar dhe jetonin në varfëri të plotë. Pra, siç e shihni, deri në momentin që Lame ka qenë në këtë detyrë, nuk ka pranuar kurrë të regjistrojë apo identifikojë as pronën e Aliajve, as të Ramajve. Jo, e ka bërë këtë. Por, pse në por pse ne dyshojmë se shitësi i kësaj prone ose është ndonjë prestonom, ose është i afërt i kryemi, ose është vllau i kryeministrit. Për këtë do të rikthehemi vendit të hartave ku Rama dhe Fisi Koleka pretendojnë se janë pronarë të 224.000 metër katror të pamëshirë. Kanë fut aty dhe kanionin e Gjipesë. Pasuria në vendin e quajtur Bishti i Vishës së Vogël e zotit Petro dhe Spiro Koleka një sipërfaqe prej, është tjetër kjo, 1.7 hektar, prona ndodhet në pjesën fundore të fshatit Vuno, me këto kufizime, kisha, rruga automobilistike, përroi, përroi, prona ndodhet mbi rrugën nacionale Vlorë-Himarë, brenda kufive të kësaj prone nuk ka ndërtime dhe godina apo pronësi të tjera, gjendja juridike, juridike e pronës është e papërcaktuar, pasi është zonë e pa menaxhuar nga ana topografike, zëri kadastral është kullot dhe s'ka asnjë lidhje me kolegët e Edi Ramës. Kjo pjesë ndodhet në bashkinë e Himarës dhe njësia administrative Vuno dhe ndodhet në bashkinë e Himarës dhe njësinë administrative në Vuno. Bishti fundor i saj shtrihet pikërisht buzëdetit, ndërsa Himara sipas sistemit ASIG ka kryesisht pjesën shkëmbore të saj. Toka s'ka kufizime me pronar dhe përshkrimi i saj nga specialistët që kanë hartuar verifikimin verifikimin lë shumë për të dëshiruar. Me ato koordinata që jep ajo mund të ishte kudo. Ja kanë këput kot pra, kot. Edhe toka ku mendohej se ndërtohej resorti është pikërisht në vendin fundor dhe buzëdetit të saj që specialistë të dërguar nga gjykata e kanë quajtur bishti vishës. E dyta, do duhet do e dyta, do duhej një forcë shumë e madhe që në shkelje të hapur të ligjit, një tokë shkëmbore ku mezi rritën shkurret detare të regjistrohej si pemtore. Kjo sepse kullotat në fshatin Vuno kanë qenë të përbashkëta dhe nuk janë përfituar as me AMTP, as me ligjin 7501, por as me trashëgimi. Kryesisht janë ndarë ullishtet, kanë ka përfituar ndonjë trashëgimtar. ku të parët e tij kanë përdorur tokën buzë plazheve për gjueti peshku apo kontrabandë në kohën e hershme, por kullotat jo. Ndërrimi i destinacionit ka qenë një argument për të marrë këtë tokë në mënyrë të paligjshme. 3. Nga sa shohim bëhet fjalë për një sipërfaqe 15.000 metër katror në bllok e ndarë në tre parcela. Parcela e tokës që pretendon Rama me fisin e tij është 1.7 hektar në bllok apo 17.000 metër. Parcelat janë koordinuar në mënyrë të tillë që të dalin fiks 15.000 metër. Është një hajdut i pamëshirë. 4. Ndërtesa do ishte hotel prej 30.000 metër katror. Kaloj edhe të hoteli, se ajo atë do ta mbajnë mend shqiptar. Hoteli hajdutëve. Ndërtesa do ishte hotel prej 30.000 metër katror dhe kërkon infrastrukturë, të cilën vetëm shteti mund t'japë garanci se mund ta çojë deri atje. Vendi është pa rrugë, projekti kërkon që të ketë furnizim të mirë me ujë, energji elektrike dhe kalon shifrën 5 milion dollar që kërkon për investimin strategjik, se ka investim strategjik vetën e tij Edi Rama. Dhe Edi Rama këtu është shpallë vetën investitor strategjik. Sipas informacioneve që kemi marrë nga terreni, Olsi Rama është omniprezent, është i gjithëpranishëm, sidomos në aksin Livadh-Jalë. Dhe asgjë nuk bëhet në atë vend pa miratimin e tij. Jo më të vinte një individ Aliu nga Kavaja apo nga Elbasani dhe të blinte 15.000 metër katror tokë fqinj me te që ai pretendon dhe ai apo vëllezërit e Ramës, krahu i tij t'i marrë dhe të mos ketë dijeni. Në kartelat e pasurisë fshihen nga hipoteka shitësit. Kemi një fenomen këtu. Kalojmë pak tek dosja e Arubës. Altin Dumani fsheh qeveritarët në mënyrën më kriminale. Prania e qeveritarëve në Aruba është dëshmia më flagrante e narkoshtetit shqiptar. Por duke qenë se aty përmendet Olsi Rama dhe Engjëll Agaçi, duke qenë se në Bruksel, në dosjen e Brukselit, përmendet ora 600.000 euro e atyre që ishin në Aruba për Edi Ramën, mercenar Dumani trajton dosjen si hetim privat për të mbrojtur padronin e tij. E njëjta gjë ndodh këtu. Në botë, unë, hera e parë që unë lexoj, në të gjithë jetën time, në dokumenta zyrtare apo në romane, se blihet një copë tokë pa u ditë pronari, duke u fsheh pronari. Por fshehja flet shumë herë më tepër për autorësinë, për pronësinë, për pronarin e vërtetë. 7. Artan Lame, ashtu si në rastin e tokës së fisit Koleka, nuk ka pranuar ta regjistrojë. I ndjeri Artan Lame. Kjo është bërë e mundur vetëm pas ikjes së tij, sipas dokumentave. Madje, me vendim të ASHK-së Vlorë, prona është bllokuar në korrik të vitit 2022. Gjithashtu, këtu mbeten vetëm në gjithashtu. Sërish, pavarësisht të tjera është një gjë është e ditur. Të gjithë duke filluar nga Edi Rama, vëllai i tij, organet qendrore dhe lokale, kanë qenë në dijeni se kush po kërkonte të blinte toka në Vuno dhe kush kishte qëllim për ta zhvilluar atë. Isa Aliu nuk është pronar në Vuno den babaden, siç thotë ai, siç thoshte po. Ashtu siç mundohej ta paraqiste Edi Rama dhe Artur Shehu në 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 Zvërnec, i cili na nxjerr dokument të vitit 1380. Nuk ka mashtrim më të madh i them Artur Shehut atje ku është. E para në atë kohë nuk ka pas sundim otoman. Po dhe në qoftë se do kishte sundim otoman, dhe në qoftë se vërtet ajo familje ka ruajtur mbiemrin 700 vite, ajo ka qenë përdorim. Ka qenë në ligjin e perandorit. Ka qenë në ligjin e perandorit. Toka ipet me toka, ajri, deti, uji janë pronë e perandorit. Ju ipen shtetasve në me leasing, me leasing për mirëqenie, për të rritur mirëqenien. Ky tani na nxjerr dokumentin e vitit 1300 shkon paguan atje ndonjë ç'ti thuash amë apo jo, e cila pastaj thotë në gjykatë se se kjo fjala mund të jetë kujdesje, mund të jetë në kujdesje, mund të jetë kështu, mund të jetë ashtu, amë thotë. Urdhëroni. Piramidë mashtrimi. Kjo aferë tani të gjitha këto SPAK-u do i hetoj apo s'do i hetoj, do ta shohim. Po unë i bëra publike pikërisht në emër të interesit publik. Thuhet se këta Aliajt kanë lidhje dhe me Ballën, nuk kam ndonjë dokument, por ajo që është e vërtetë, është e vërtetë dhe unë do, do vi herë tjetër këtu para jush për të paraqitur për të paraqitur mashtrimet e Ardit Bidos, i cili pasi kreu si Pons Pilati porositi Edi Ramës që si, si zbatoi kurrë Artan Lame, u bë deputet dhe tani ka një dosje të madhe në SPAK dhe e garantoj që kurrë kjo aferë pa sqaruar nuk do mbetet. Unë herë tjetër do do sjell para jush të gjitha çfarë ka bërë ai kur kur drejtonte arkivin e shtetit. Këto ishin, ishte pak i zgjatur materiali, por ishte ngjarja që në ishte një ngjarje që as në letërsinë fantastike të Amerikës Latine, të shkrimtarëve të mëdhenj, absolutisht nuk e gjen. Nuk e gjen. Nuk gjen tek Markesi, tek Borgesi apo tek të tjerë. Blerje pa shit. A gjali ku? Gjithë në Shqipëri. Faleminderit. Berisha, dje në parlament socialistët votuan amnistinë penale me 84 vota. Një projektligj që në fakt kërkonte shumicë të cilësuar, por Partia Socialiste nuk e kishte çfarë detyroi të shtynte votimin dhe detyroi edhe kreun e qeverisë Edi Rama të shkonte pas shumë kohësh në Kuvend, në kushtet e mungesës së Belinda Ballukut dhe Mariana Koçekut. Si e shihni situatën brenda Partisë Socialiste dhe në zërat që qarkullojnë për një fletarresti ndaj ish-zëvendës kryeministres? Faleminderit. Fletarresti për? Ish-zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Tani amnistia është një e drejtë kushtetuese e parlamentit, e cila duhet të ushtrohet jashtë çdo abuziviteti. Edi Rama ka shtruar amnistinë në një rit të përvitshëm, me të cilin ai shumëfishon. Kriminalitetin me të cilin godet rëndë drejtësinë, amnistitë bëhen kur çdo vit, bëhen periodike, gjatë periudhës që kemi qenë në pushtet, ne kemi votuar amnisti në 100 vjetorin e pavarësisë së vendit dhe 75 vjetorin e çlirimit të vendit. Këto kanë qenë amnistitë. Së pari, pra ne nuk jemi kurrë dakord me një proces të përvitshëm. Së dyti, sa për dijeni, ata sollën amandamentin, por natyrisht ne s'e kapërdinim kurrë, me të cilin donin të ndërprisin proceset gjyqësore. Gjë e cila kishte të qartë Lubi Ballukun e të tjerë. Ne atë nuk e pranojmë kurrë. Kurrë. Së treti, specialistë tanë, ekspertë tanë, parlamentarë tanë, edhe specialistë shumë të, të, të mirë të fushës, konstatuan se ligji që kanë hartuar këta i detyron shumicën e atyre që gjoja përfitojnë të kalojnë nga gjykata e apelit. Kjo për qëllime të mbrapshta shumë e bën amnistinë, nuk ne ishte pika e parë që ne nuk jemi për amnisti të përvitshme, jo. Jo nuk jemi. Po kjo e bën amnistinë e shndërron në një në një proces gjoba universale për ata të cilët janë të dënuar. Dhe ne, kjo ishte arsyeja, ne kemi votuar një herë me ta, dhe ata në pabesi të plotë morën dhe futën edhe njerëz të cilët ishin të dënuar për korrupsion e tjerë e tjerë me radhë. Ndaj dhe ne vendosëm që nuk e votojmë atë ligj. Nuk e votojmë. Kjo është. Absolutisht Edi Rama me këtë ka votuar në favor të krimit, në favor të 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 mbështetjes fuqishme të krimit. Ç'do thotë ajo? Çdo vit s'mbetet gjë për të ta heqim drejtësinë fare, të bëjmë me këshilla popullore që futuj vite, kjo është marrëzi, kjo nuk e bën asnjë shtet në botë, asnjë shtet serioz. Po ky s'është shtet. Po. Qëndrim për faktin që dje protesta e qytetarëve u zhvendos para selisë së Partisë Demokratike, a gjykoni se ka një përpjekje për të sulmuar dhe defaktorizuar Partinë Demokratike? Tani, ai ishte një akt, një provokacion i vogël, por ne kemi thënë, dhe unë prapë u them demokratëve, se gjethet, degëzat, nuk duhet na pengojnë të shohim trungun madhështor të kësaj proteste rinore qytetare. Natyrisht, thirrjet, përpjekja për të krahasuar Ramën me Berishën, janë që të gjitha lidhen me opozitën e opozitës vegël e qeverisë. Janë dhe disa individëve, grupeve të vogla të paguara nga armiku i përjetshëm i Sali Berishës, George Soros dhe fondacioni i tij. Kështu që thirrja ime për demokratët është të marrin pjesë masivisht në këtë protestë, të mos harrojnë se ata janë fibra më e fuqishme opozitare e vendit. Ata qëndruan dhe qëndrojnë si opozitë e pamposhtur dhe kanë dalë pas zgjedhjeve. Kanë bërë punë të jashtëzakonshme për t'ju faktuar botës mungesën e legjitimitetit të Edi Ramës dhe të mandatit të tij të katërt dhe ia kanë dalë. Në tetë protesta të mëdha kombëtare kanë kërkuar dorëheqjen e Edi Ramës dhe qeveri teknike për zgjedhje të lira të ndershme. Mos të harrojnë, çdo demokrat nuk duhet të harrojë, se protesta aktuale, përfaqësuesit e saj kanë pesë kërkesa, të cilat nuk ka anëtar simpatizant apo mbështetës i Partisë Demokratike që nuk i firmos. Kanë largimin e menjëhershëm të Edi Ramës. Kanë anullimin e ligjeve të mbrojtjes mjedisit, të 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 zonave të të zonave të mbrojtura dhe dhe korporatës së investimeve strategjike, kundër të cilëve Partia Demokratike ka luftuar me vendosmërinë më të madhe në komisione parlamentare, në parlament dhe në gjykatë. Pra, edhe një herë, demokrate e demokratë krenarë për qëndrimet si të pamposhtur, mbështeteni me të gjithë forcën tuaj këtë protestë jashtë çdo konotacioni partiak, mbasi është pavarësisht se opozita e opozitës vegël e qeverisë përpiqet ta përvetësojë, po s'përvetëson dot kurrë, as me një megafon, as me pesë megafona, absolutisht jo, janë, tha, e kam thënë, janë, ta përsëris prapë deri Didronë, janë si ajo miza, që i ngjitet kalit apo buallit dhe kujton se po tërheq karrocën. Kjo nuk duhet të pengojë demokratët pa një mbështetje të fuqishme, pa gjer në triumfin e plotë të kësaj lëvizje rinore qytetare. Faleminderit. Tani, këto t'jua kaloni pak hotelin dhe cila qe tjetra? Jo, kish, janë një seri dokumentash. Janë dhe nja dy tjera, do t'i do t'i them zyrës shtypit t'jua përcjell, se janë shumë interesante, ku duket vendi që ullishtja, ku të shihni ullishtën ju aty, dhe falsifikime të tjera. Jo, jo, kjo janë, nuk, është tjetër, kjo, po është tjetër, jo, jo. Jo, pa.